Ndikon, si ndikon? Ajo është thelbësore, sepse të tjerat besoj politikisht dhe i shpjegojnë kolegët që janë në panel. Kishte dy elementë që u pa në seancën plenare, të cilët ishin para lajmëruar nga Komisioni i Mandateve, por gjithsesi sot u formuzuar në dy raporte që ishin paraqitur në seancë. E para, u diskutohet për një gjyq publik. Sigurisht që ne të gjithë këtu jemi kundër që bërjes së gjyqeve publike, por për mos përdorur termin karma është ashtu, ne po përdorim termin tjetër që bota është portokall. Në rast se mazhoranca e sotme krijoi gjyqe publike për gjithë kënd në Republikën e Shqipërisë, për opozitarët e saj, për kundërshtarët e saj, për ish prokuror, për ish gjyqtar, për antar të opozitës, për lider të opozitës, sigurisht që do vinte një ditë dhe mund t'i kthehej ky kusur për të patur realizimin e një procesi të një gjyqi publik. Por pavarësisht asaj ati meraku që kishte raporti i mazhorancës që u paraqit sot në parlament për bërjen e gjyqit publik, sot ne mund të themi plot gojën që përfundimisht arritëm të kuptojmë që prokuroria e posaçme nuk është ajo që nxjerr dosjet në media apo dosjet në publik, sepse është pikërisht kjo dosje që u diskutua sot në parlament për të cilën nuk ka asnjë detaj të rrjedhur në media. Çuditërisht për tëra dosjet e tjera ka detaj të rrjedhura në media. Për këtë dosje nuk ka detaj të rrjedhur në media dhe formalisht mund të themi si u bë gjyqi publik kur nuk ka rrjedhur dosja. E para. E dyta, nga pikpamja e mënyrës se si duhet ta shohim, e shohim në dy drejtime të rëndësishme për sa i përket procedurës që do ndjekin sot prokurorët, sot e tutje prokurorët e Republikës Shqipërisë. Përveç asaj që parlamenti nuk mund të verifikonte asgjë tjetër, veç se dy elementeve, është një proces politik apo është një proces që mund të cënojë funksionimin e parlamentit, faktet të cilat dukshëm kuptohen që nuk ishin në rastin konkret, të tërë elementët e tjerë janë jo procedurial, janë ekstra procedurial dhe në thelb të tyre ato dëmtojnë hetimin. Formalisht hetimi nuk pengohet. Që nga viti 2012 në Republikën e Shqipërisë hetimin ndaj personave që kanë imunitet special në kuptim të politikës mund të hetohen, mund të gjykohen, mund të përgjohen, por në pikpamje të gjithë elementeve që parashikon Kodi i Procedurës Penale, formalisht hetimi sot do vazhdoj, por nuk do vazhdoj më hetim i fort me të gjitha mjetet procedurale që parashikon Kodi i Procedurës Penale. Kjo është pengesë apo jo? Kjo nuk është pengesë, kjo është një pengesë serioze për një hetim të thelluar dhe objektiv. Sepse formalisht ne sot do themi, a kemi një hetim efektiv apo jo? Dhe në këtë element janë bazuar po të vini re dhe tërë përfaqësitë diplomatike. Do ta cekim pas faktet, e kam në sepse çdo të kuptojmë me hetim efektiv. Ne kemi disa elementë të cilët duhet t'i kuptojmë dhe t'i sqarojmë pavarësisht dëshirës së madhe të mazhorancës nëpërmjet relatorëve të tyre dhe paraqitjes së raportit të tyre që ne nuk ndikojmë. Ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë zotëri. Neni 228 i Kodit të Procedurës Penale parashikon, ose më saktë që mos i themi me numër nenesh, kushtet për të patur një procedim të rregullt, të plot dhe të thelluar me të gjithë elementët e procedimit penal, të hetimit penal, janë që të sigurosh provën, të sigurosh elementin e personit mos dëmtoj provën, të sigurosh kontrollet e banesave, të sigurosh dhe të gjithë elementet që sjellin ke burimi i provës. Në momentin që parlamenti refuzon të jap autorizimin për heqjen e imunitetit, automatikisht çdo lloj prokurorie i hiqen 4 element kryesor që janë të hetimit. Është kontrolli i banesës, kontrolli personal, arresti në burg ose arresti në shtëpi. Dhe këtu përkthehet në pengesën serioze që flasim. Të lidhur edhe me dëshirën e një prokurori për të patur një hetim sa më të paanshëm, bien dhe bëhen minus për hetimin. Nuk mund të themi dhe nuk mund të përtasim hetimi nuk pengohet. Po, formalisht hetimi nuk pengohet, hetimi do vazhdoj. Por hiqen 4 instrumenta të rëndësishëm të Kodit Procedurës Penale në rastin konkret, duke dobësuar ndjeshëm fuqinë hetimore të një prokurorie. Tani, zoti Beqi, nëse ka një ndryshim të akuzës